me kartelet në Medellin, Bolivi, Peru dhe Ekuador. Pra, doktori nuk tha thjesht një hipotezë ose një shfryrje politike. Thotë, kemi dokumenta për këtë gjë dhe do të faktojmë këtë gjë. Atëherë, qa dokumenta s'mund të ketë doktori dhe... Po, zhej, po më falë, doktori nuk është turist këtu. Bidi opozitës, zotri. Ashtu vërtet, po nuk ka qenë në drejtim të këtij shteti dikur, apo s'ka gjë? Më falë, pra ka një diferencë këtu, pra ne thash do të jemi të kujdesshëm. Po. Nëse ti bashkëpunon me kartelet, si që bashkëpunojnë 300 organizata tjera kriminale në botë, është një gjë, dhe ti është kartel është një gjë tjetër. Dhe dali prapa ty ku them, nuk e fikson dhe kontrollon ti tregun. Ti je pjesëmarrës në treg. Ky është dallimi esencial i kartelit nga organizata ose grupi strukturuar. Pra, po ta marrësh në analizë juridike, jemi shumë lang ende të qenit kartel. Kartel do të thotë që ti të blesh tokën aty në Ande në Peru, e thua që tani hajdeni këtu se unë kam çmimin kaq. Dhe të lidhesh ti me gjithë linjën deri në shpërndarjen e Evropës. Është ajo që nxjerrin sa kemi këtë ne. Ka dhe një gjë tjetër. Nuk e ka bërë Ndrageta këtë, nuk e ka bërë Camorra këtë, nuk e ka bërë Cosa Nostra këtë, nuk e bëjmë dot ne. A jemi shumë larg. Dhe shqyr që jemi kaq larg. Por nuk është se jemi të parrezikshëm. Shumë virtuoz në tregun kriminal, si shka shqiptarë që shesin banane, jo, banane nuk shesin do të ne, po, domate... Kemi pasqit. Jo, kemi blesh shumë banane. Kemi pasqit. Po nuk prodhëm banane për të shi. Prodhëm banane? Se për importojmë, ka ikë banane tani, është futur kjo. Po pra, po themi... Shiko se banania ka dhe konotacion pornografik, zhej mos ta kalon atje. Jo, ate, po thua një gjë tjetër. Kemi biznesmen sukses, sepse ne nuk di se çka eksportojmë ne pandaj. U vura në vështirësi. Ne eksportojmë trimëri, kryesisht trimëri. Edhe trimëri, po. Po flas për këtë gjë konkret. Domate, shalqi, speca, tranguj, në gjë kështu tjetër nuk ça mund të... Mish. Mish? Mish e mi importojmë ne se bëjmë sallama me gjë. Jo, eksportojmë. Ne eksportojmë mish. Po mish është viz. Pra, dakor. Atë eksportojmë këto gjëra. Eksportojmë mish me taka. Këta bizneset e vendase. Ndërkohë që kanë çuna talentuar në llojin e tyre, në sferën e jetës tyre, që merren me trafik të gjërave të tjera. Për shembull, të kokainës e këto. Tani, pyetja është që kur ti ke 20 vjet ose 10 vjet ose 15 vjet apo 30 vjet që ke kryer një organizat biznesi narkotrafiku, mund ta quajmë kështu, biznes narkotrafiku. Tani, çfarë duhet bëjë Shqipëria? Pse doktori kërkon përgjigje në Tiranë? Thotë, jo, ata mbështeten në Tiranë. Nuk e kërkon përgjigje në Tiranë. Do të presë politike të djatha. A dëshiron të presë, të denoncoj fjet politike të krimit, pra nuk ka ndonjë problem me krimin vetë, ka problem me fuqizimin sipas tij të PS-s. Ora i kameramën, po problemi është që më thoni lidhjet, po. Lidhjet dhe burimet financiare vijnë nga Meksika dhe nga Venezuela. Ne të gjithë e dim që grupet shqiptare që janë fuqizuar në këto vende latine, paratë e tyre, përveç se i ligjërojnë në vendet siç janë Dubai, i sjellin në Shqipëri dhe këtu pastaj investojnë në ndërtim, investojnë në njerëz, në burime njerëzore, pra investojnë në qeveri, investojnë në poste të rëndësishme, në njerëz ku ke nesër një feedback. Për këtë flet Berisha. Dhe Berisha është e vërtet që njerëz, jo Berisha vetëm, se Berisha e ka humbur kohën për të hetuar dhe investiguar, po njerëz Berishës kanë mbledhur informacione dhe ja kanë deleguar atij në formën e dosjes, për të cilën unë me sa kanë informacion, Berisha nuk do ta vënë dispozicion organeve shqiptare, po do ta vënë dispozicion të organeve ligjbatuese të huaja, që lidhet pikërisht me këto shtete, për të legjitimuar faktin që shteti sot është i financuar nga grupet e organizatat kriminale apo grupet terroriste, siç kërkon ai që ta vendos dhe ta anëtemoj,